Një tjetër kandidat i djathtë largohet nga lista e Partisë Demokratike. Kryetari i Partisë Lëvizja e Legalitetit Sulejman Gjana ka deklaruar publikisht tërheqje nga gara, pasi nuk e pranon renditje në vendin e katërt në qarkun e Dibrës. Përmes një postimi edhe në profilin e tij në Facebook, Sulejman Gjana bën të ditur se ky vendim erdhi pas një mbledhje të kryesisë së PLL-s dhe reflektimi pas marrëveshjes Rama Basha. Sipas ish kandidatit Gjana, rinditja e PLL-s në vendin e katërt është fyrje ndaj këtij subjekti politik dhe mbështetësve të saj. Renditja e kryetarit të PLL-s në pozicionin e katërt të listës së Partisë Demokratike në qarkun e Dibrës, jo vetëm që është e padenjë dhe fyese për mua personalisht dhe Partinë Lëvizje e Legalitetit, por është dhe një tregues i qartë se PD nuk e dëshiron prezencën e PLL-s në parlament, as zërin e shtresave që ne përfaqësojmë dhe si rjedhoi, as edhe bashkëpunimin me ne. Besoj se legalistët dhe simpatizantët e PLL-s do të kuptojnë si ç'duhet thelbin e vendimit tim që në vazhdim do të sqarohet më gjërësisht. Dy ditë pas shpalljes së listës së kandidatëve Partisë Demokratike janë larguar 4 kandidatura. Tre të parët ishin Ramiz Çobaj, Sazan Guri, Blendi Himçi dhe mi fundit legalisti Sulejman Gjana. Përveç kontestimeve dhe reagimeve të forta në lidhje me listën e Partisë Demokratike, nuk dihet nëse do të ketë të tjerë emra që do të refuzojnë kandidimin në zgjedhjet e 25 qershorit.